Kjo është edhe një reform tjetër e frontit europian. Kështu shprejh kryetari i vëmëro dë pëmënës Hristian Mitzkovski për vendimin e gjukatës apelit me të cilin i akuzuar i përsulmin në mënaf, Bekim Neziri, lirohet nga burgu shtëpjak. Mitzkovski u bën me dje se ata si që shprejhet do të pastrojnë mafian e cila e ka robëruar Macedoninë. Këto janë ato reforma që për i ofron fronti Evropian, me grusht asulmen objekte strategjike, e rizikojnë trafiku në eror, e rizikojnë sigurin e erore dhe të avionëve alat. Të njëtjet ata do të shihni tek sa shëtisin lirë shumë rrugëve, sepse prokurorët dhe gjukatësit i kanë të tyre, Të premte të njëkata e apelit e liroj bekim Nezirin nga resti i shtëpjak dhe e zëvendsoj me masën për marjen e pasaportës. Vendimi i apelit vjen pasi gjykata e par nuk pranoj kërkesën e prokurorisë për caktimin e masës e para burgimit për Nezirin dhe një qeter person të dyshuar. Prokuroria e lartë në bështeti qëndrimin për lirimin e Nezirit duke argumentuar mungesën e provave të mjaftueshme për të mbështetur akuzat kundër ti dhe të tjereve të dyshuar. Përveç në dhe Almir Ramdedovic është liruar nga resti shtëpjak Park me gjykatën që nuk ka gjetur arsye për caktimin e masës së para burgimit. Për të dyshuarit e tjerë, gjykata ka caktuar arrest shtëpiak deri në vendosjen e masave të më të tjeshme. Më 4 janar, disa persona kishin hyrë në objektin e kontrollimit të fluturimeve dhe kishin sulmuar të punësuarit në kontrollin e fluturimeve. Sipas kreut të sindikatës së kontrollorëve gjatë kohës së sulmit, mbi 36 avion kanë qenë duke fluturuar në hapësirën ajrore të Maqedonisë së Veriut.